Koadjukatësve dhe prokurorëve të korruptuar ka përfunduar. Për të parën herë, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është treguar optimist kur flet për drejtësinë shqiptare, dhe këtë e bëri gjatë diplomimit të studentëve të magjistraturës. Donald Lu e quajti këtë ditën e parë të brezit të profesionistëve të drejtësisë. Koha e gjukatësve dhe prokurorëve të korruptuar ka përfunduar. Ky është momenti që një brez i ri, gjukatësish dhe prokurorësh të lënë gjurmë në këtë botë. Ta kujtojmë këtë ditë si dita e parë e brezit të ri të profesionistëve të drejtësisë në Shqipëri. Detyrë për prokurorët dhe magistratët të cilët do t'i nështrohen që në nisje të detyrës reformimit të sistemit, është të provojnë se mund të bëhet drejtësi dhe pa korrupsion dhe para, tha diplomati amerikan. Kam qenë fajtor për shumë gjëra në jetën time. Po dy vitet e fundit, kam qenë fajtor për kritikët ndaj integritetit dhe profesionalizmit të gjukatësve dhe prokurorëve në Shqipëri. Është detyra juaj t'i tregoni botës së mund të bëni më shumë, pa para korruptimi, pa ndikim nga politika dhe pa u frikëzuar nga kriminele të rrezikshme. Ndërsa për kreun e gjykatës së lartë, presioni do të jetë i madh. Presioni që do të keni nga personat që duan të zhvasin pronën shtetërore, nga persona që duan të vjedhin nga aparat publike, nga persona që kryen vepra penale dhe që duan t'ja hedhin pa u dënuar, e me radhë do të jetë jashtëzakonisht shumë i madh. Prandaj ju duhet dini të qëndroni me forcën e ligjit për të zbatuar detyrat që ju ngarkohen në një shtet demokratik. Magjistratëve të rinj krahas dorëzimit të diplomës i kushtuan një mesazh të ambasadorit të OSBE-s së Britanisë së Madhe, si dhe numri 2 i misionit të Bashkimit Evropian.